Kaloja mikrofonin Hedit. Hedi, ç'do thot abazhur? Abazhur nuk e kuptoj. Abazhur. Ti ki bli abazhur a më doket dje. Mikrofonin. Abazhur. Tash nuk po kuptoj se ka shumë mënyra. Ka çka? A. Jo mbulesë, jo. Ceci. Jo, nuk është mbulesë. Abazhur. Ej, Teut, je para kamerave. Do më thonë, abazhur, kur një sen skuqet shumë. Bravo, aty je, ha. Një sen si skuqet shumë, pjeket shumë, po. Na i thojmë i shkuqi është bo bazhur. Bazhur. E çka është abazhura tash? Po tash abazhur. Tash. Nuk e din. Jo. I sekond. Teut, ça është lusteri? Kush? Lusteri. Ceci? E, ko dorë më. Ça është lusteri? Nuk e di. Ai që bjen tavolinat. Ja. Luster. Ça është lusteri? Noeda. Ça është lusteri? Jo, ça është lusteri? As unë s'e di. Ça është lusteri? Tani unë e mora vesh në fakt. Okej. Abazhuri. Do të thotë, abazhuri është lusteri. Ah. Po pra, po edhe këto i thonë lusteri. Abazhuri, po atë u ti s'e dite. Tash nuk e dite. Kush është abazhur sipas teje? Ç'kjo është abazhur? Ja po se është prozhektor. Buni me dorë atje. Ajo po, ajo po, është abazhur. Abazhur po, po lustër jo. Lusteri abazhur janë njësoj. Okej, kthehemi edhe fjalën e fundit. Edhe fjala e fundit është, do me thonë që ju mendoni që e kemi.